Shqipat e mia, ma në fund, GTA 6 po vjen. Shqipat e mia, kësaj herë s'jam të baj gare, se e di se shumë herë ju kum thonë që anë e këni shqipe, s'jam të rejt kësi here. Pak po vjen me kesh, e di se gjithë bota po e pret, bro, para me dëni, shqipe, unë ekstrem jam fans, kush s'është fans? Pa dhe një GTA 6-it, normal GTA 5 që sa aktiv është e lemo 6, shu që shqipe GTA 6, GTA-ja. Pa i kam një lajm të keq edhe një lajm të mirë. Lajmi i mirë, shqipët e mia, është që GTA 6 ka me ardhë me 26 maj. Po, do me thonë jena, shqipe, na në maj tash, që i bjen i 2 maj, edhe sa pi bjen, edhe 24 dit, edhe 24 dit e një vjet, shqipe, vjen. Do me thonë, mas një vjete, 24 dit e një vjet, shqipe, më falni, por GTA 6, shqipe, e ka qitë në Twitter zyrtarisht e ka qitë në Twitter, shqipe, që po shkruan këtu, është firma e GTA 6 që po shkruan këtu anglisht, kështu që unë tash ku mi me u përkthy në shqip. Hata, shqipe, Grand Theft Auto V tani po vjen me 26 maj 2026. Grand Theft Auto V tani është vendosur të dalë në treg me 26 maj 2026. Na vjen shumë keq që kjo është më vonë nga sa pristit, benonë në juve hon që po na vënoni. Te interesi dhe eksitim për rreth një Grand Theft Auto të ri ka qenë vërtet përulëse për të gjithë ekipin tonë. Ne duam të falenderojmë ju për mbështetjen tuaj dhe durimin tuaj ndërsa punojmë për të përfunduar lojën. Me çdo ndeshje që kemi lëshuar apo lojë, goli ka qenë gjithmonë për të provuar dhe të kaluar pritjet tuaja. Do me thonë, normal loja mu kon ma shumë se që kena prit na. Dhe Grand Theft Auto 6 na bën përjashtim, nuk bën përjashtim, që i bjen normal se qashtu ko mu kon e mirë si këta tjerat. Ne shpresojmë që ju të kuptoni se ne kemi nevojë për këtë kohë shtesë, për të ofruar në nivelin e cilësisë që prisni dhe meritojnë. Ne, mezi presim të ndajmë më shumë informacione me ju së shpejti. Që i bjen, shqipe, zdi, po më vjen, shqipe, pak i not pi këtyne. Për shkak se na prit, shqipe, këtu si gjonja, si kur qenë na të prit kur po vjen traileri dytë, e këta e qaj në 2026, që i bjen, shqipe, edhe një vjet. Unë, shqipe, dini ju që kum thonë atëherë që kur del GTA 6 unë jam me fmi, edhe më doku që ajo po s'ka më konë. Ah, jashtë asaj, shqipe, do më thonë, ta kur e kanë qitë, shqipe, trailerin kanë qenë 2023-ën. Që i bjen gati 2 vjet ko mu bon, deri sa të vjen, do me thonë, traileri dytë. Na para me ndëni, shqipe, jena konto e prit, bro, trailerin e dytë. Unë, bro, kum thonë se traileri ka me orë tash shpejt. Do me thonë diku, sa më me thonë, tash në maj. E pastaj kum thonë që ka me orë GTA-ja, shqipe, në shtator ose tetor, se gati çdo lojë ka postu që atë ka shtatori, tetori. Mirë po vjen GTA-ja, Rockstar ja momit, që po më nervozon, shqipe, se mi shku atje ja tregojnë e vënën. Për shkak se, shqipe, tash me njon pe këshyrmi që ata kanë faj, po me njon s'kan edhe ata faj, shqipe, për shkak se një lojë si kjo. Imagjinani që ko me thyj, shqipe, çdo rekord të lojrave, ko me thyj edhe vetit rekordin ky për GTA 5 kur e ka qitë atëherë. Edhe normal, shumë njerëz janë të e qitë, shqipe, për GTA-n, kështu që mos e pritnin që të vit me ardhë, se na ka dëshpru krejtve. Që unë e ku ja kum bo like, shqipe, videon, pja i ke like-in. Ai gare, shqipe, tash s'kena qa me bo, është puna atyne, ta mujnë edhe mos me qitë ish lojën, po besoj, shqipe, që në qofë se kanë me qitë qatë herë, inshallah nuk e shtynë mu, inshallah s'ka me pas, shqipe, loja naj bug, ose glitch, ose naj sen. Që ata për qëtojnë të e bon, shqipe, mos me pas naj bug, edhe me thonë na mësejna, oh, shifet ku po bëhet glitch loja, apo kuptoni. Por që aton GTA-ja, shqipe, është të punu shumë, gjanë që normal, shqipe, edhe një vjet du të me prit tash, ka ja nonën. Para mendoni, shqipe, për një vjet çka mundet me ndodh. Po. Kështu që, shqipet e mia, veç që të lajmë ku po shef me jau tregu, se vetëm sot e kish postu që të foto para 2 ore, edhe kur hina, se merr mesazhe se i kam follow, kur hina pesha, qështu pas ka thonë. Kështu që, shqipet e mia, më tregoni ju në komente, a është fair që kja nuk është fair. Këtë komente me më tregu, unë e kisha thonë, shqipe, që është fair që e vëndojnë se është e drejta aty në ata janë firma që janë të e maru, po edhe pak janë faj, bro, se u kanë dosh me na tregu ma herët ose me lëshu edhe një trailer. Traileri që me thonë me na tregu, shqipe, se qysh ka mu kon loja me një pjesë tjetër, se e dini trailerin e parë kena po, tash edhe dytin me po. Kështu që, shqipet e mia, kjo ka qenë nashta ja u prisha pak ditën na me që të lajmë të keq, ha moj, shqipe. Krejt jenë na qashtu. Kështu që, shqipe, s'kena qa me bo like, comment, subscribe, ju rrit Zoti edhe inshallah. Kena me prit me të mira mas një viti, kështu që bye bye.